Komuna e Saraj dhe ajo e Gjorqe Petrovit premtojnë se do të bisedojnë për gjetur zgjidhje rreth urës lëvizse të fshatit Llok. Sekretari i komunës e Saraj, Gjelal Jakupi, thotë se kjo urë do të rregullohet nëse banorët bëjnë lutje me shkrim në komunë. Me do e mos duhet që në të ardhmen kjo urë të rregullohet, të ndërtohet dhe të jetë interes i di komunave. Komuna e Sarajt ka interes që kjo urë të bëhet ashtu si duhet. Mirë po, na nuk kemi bisedu me komunën e Gjorqe Petrovit për një projekt përbashkët, që do t'ish mirë në të ardhmen të kemi bisedime dhe të kemi një projekt përbashkët mes dy komunave. Banorët e fshatit Llok, ditë më parë, kanë hallin e tyre në televizionin Era. Ata thanë se janë të gatshëm të ndërtojnë veturën, vetëm të marrin lejen e ndërtimit nga komunat. E ndërkohë, Jakupi thotë se ata asë që i kanë treguar komunës për hallin e tyre. Është i pavërtetë, unë jam sekretar komune dhe nuk kam procesu në punën e këshillit një kërkesë të tillë. Me gjithë dëshirë thashë edhe më parë, nëse ato drejtohen të neve me shkrim, do të apresojnë, do të kalojmë në komisione dhe pastaj do të shofim se si do të vjoj punë. Banorët e fshatit Llok ka 30 vjetë që kalojnë në këmbë një urë lëvizëse që lidh fshatin e tyre me qytetin, ku dhe gjenden shkollat dhe spitalet ku mësojnë fëmijët e tyre dhe vizitohen ata. Ndërka që ata që lëvizin me makina ose kanë frikë të ecin në urën lëvizëse, bëjnë disa kilometra plus për të arritur aty ku dëshirojnë.